Kolege, kolege, sot jemi vetëm pak dit nga miratimi në Parlamentin Europian të rezolutus për Shqiprin. Personalisht kam 15 vite që ndjek Parlamentin Europian në delegacionet për kacet kuvëndit Shqipris. Por, kur më parë në Parlamentin Europian nuk ka pasur një unanimitet, do thoja unë. 519 antar nga grupet kryesore politike votuan rezolutën. Votuan kërkesën e tyre për të bërë thirrje Këshillit Evropian, mbajtjen, dhe këtu citoj, të menjëhershme të konferencës parë ndërqeveritare mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. E kjo është diçka që duhet na bëj krenar. Këtu tani vijnë këta, e kush këta? Këta një pjesë e kësaj sale që thot që Shqipëria po ndryshon kurs. Shqipëria nuk ka plan B, ka vetëm plan A. Sa ko do jemi në qeveri dhe si që duke do jemi për i kod gjatë. Ka vetëm plan A. Plan B keni ju të ashtu quajtur sovranista që e keni këthyër anti-amerikanizmin në doktrin. Anti-amerikanizmin e keni këthyër në doktrin. Dhe për këtë ne nuk ju shërojmë do, bashkoni gjithë në një trup të vetëm edhe me fitoren historike që keni arritur mbrëm kundër Amerikës, është një fitore pa pame, tre gara kishte dje, City me Liverpoolin, Milani me Interin, edhe Saliu me Ibsenin. Këto ishin garat që ishin më të paparashikueshme, nuk dihej si dilte. Kjo e fundit jerë. Kështu që ta gëzoni fitoren, ta mbani me shnet, po as kjo kërkes, as kërkesa tjera, që natyrshëm, nuk kanë asnjë lidhje me realitetin. Sot nuk ke një vënd antar të Bashkimit Evropian që të ketë qoftë edhe një rezervë të vogël për mbajtjen e konferencës parë ndërqeveritare me Shqipërinë. Asnjë nga vendet.